Mirëmëngjesi, edhe po vesh ta kum kismet ki qëta konta që po më shkruni, që po shkruni me qëta fake konta, ose jem kjo, unë jem kjo, kuma ta bo kështu, kuma ta bo kështu, në rregull. Se pak njerëz që një që ata heq, e unë ta lëshoj njerëzit edhe i lëndoj njerëzit. Po mas mjetë do të marrë që ta shkej që të akonti, do të shkej që ta policia dhe t'ja vdosh dhe njënët. Dhe që i këri këta akonta fake-a, mos kujtë që s'kam me gjithë. Vesh këto këtë të kish me dje. Se bak jesë është ta heqi, po që po shkum në emën tjetër kujna, për merrni po qeni cene po shkumni. Veç sa ma të mu kryt, e më pshti njerëzit me sho, e me fliq, e me dolën e keq para njerëzve. Pse si një burra, si me kom burr, ti nuk e qet akonti fake, ato me shku në emën të Asonit, ose të Legerit, ose të atij, të atij. Edhe o djem, o vallahi nuk tutna se një shpijet kanë e morë. Nuk tutna, mos bëni budon, se vetëm vallahi ti tutna. Po për qito sene, që po ma presh një kryt, po mi bëni qito sene të keni me djetë duhet me shku të dojë, do t'ja fqes krejt, të kejt qito qito. Moni me që për thonë. Si një normal, vëlla, se di qa po doni për meje, pse s'po m'leni rahat, o vëlla. Se s'mu me kola të hesh, që kitë me emna fake ka për një përshkru, për që më ma prish kryt, qa me hi, e mi shon njerëzit, o qa më qitë mund të keq, o të pa besë, o të poshtër. A, ne, veç të keni qëto me di se kom një qu tonve të dojtë, mos thuni se kom ditë.